Sot në Gjermani se do të angazhohet personalisht për kalimin e kodit civil. Madje, ai ka caktuar edhe një afat kohor, që si pas ti është muaj maj. Përpjekjet për ta shtyrë përpara këtë proces kanë rezultuar të pasuksesshme paraprakisht, marrëshkas edhe kundërshtimet brenda partijake. A do të kaloj kodi i ri civil në përpjekjen e radhës? Do të flasim në një lidhje direkte me Altin Gogjaj, gjithashtu e kemi edhe aktivistin e PSD-s zotri Lisian Perollin këtu në studio. Përshëndetje. Përshëndetje edhe juve, faleminderit për ftesën. Përshëndetje zotri Gogjaj. Përballë kësaj audiencë, unë e dua shumë Kosovën, ose më saktë Dardaninë, dhe sidomos tema që më keni ftuar, mendoj që është një temë shumë e rëndësishme që unë do doja shumë të shpresh sot. Na gëzon fakti që je pjesë e këtij emisioni në Kosova Today për të shtjelluar mbase gjithë këtë diskutim. Por më lejoni që tani të bisedoj fillimisht me Lisianin për të parë deklarimin e kryeministit Albin Kurti që më shumë se kur thotë se do të angazhohet madje edhe personalisht për të siguruar votat. E ne e dim që nuk e ka lehtë të siguroj votat duke ditur që ka një 4-5 brenda partisë që nuk bindet dot për të gjë. Po, është befasishme që bashkë sot ose dje përmendi çështjen e kodit civil, po as pak e rastësishme për neve sepse po vrehet tendenca tek fjalia dytë pasi e japi si përmtim kodin civil, ku e përmendi edhe çështjet e pazgjidhura për pakicën serbe në komunat me shumicë serbe në Kosovë. Pra, ky është duke tentu me e bë një kontrast me kodin civil drejt asociacionit i cili ditëve të fundit nga bashkësia ndërkombëtare, nga ambasadorët, sidomos ai gjermanisë në Kosovë, po ceket si kusht për antarësim në Këshillë të Evropës. Pra, do të duhet të marrim disa hapa konkret që në mënyrë që ne të antarësohemi në Këshillë të Evropës. Në anën tjetër, është pak e çuditshme që deri më tash kodit civil, jo për shkak të një neni, por për shkak të një pike të një neni, ka mbeti bllokuar, sepse kodi civil tash sa ko. Tash sa ko, janë rreth 1600 nena aty që mirën me çështje shumë të rëndësishme dhe vitale për shoqërinë e Kosovës, që është familja, pronësia, janë ja 5 libra që mirën me këtë punë, në ndërkohë është vetëm një nen aty, një pikë aty neni i cili po shkakton shumë probleme. Por a ka fuqin Albin Kurti që të mbledh votat e nevojshme? Me sa kem po, edhe me gjas njëni prej deputetëve, zotri Agusholli, u deklaru sot që ai pavarësisht të gjithave nuk e jep votën e ti, pra me sa kuptova i nevojiten rreth 11 vota nga opozita në mënyrë që të kaloj kodit civil në kuvendin e Kosovës. Nuk e dim ai ka numrat, po shpresojmë që i ka, sepse ne jemi që ai kod civil të kaloj, pavarësisht që i ka mangësit e veta. Sepse është duke trajtu që është vitale të shtetit tonë që po mbesin të pa trajtuara. Në anën tjetër, do duhet gjithsesi me theksu edhe një herë që nuk është rastishme që kodit civil vjen tash si propozim nga zotri Kurti në kohën kur jemi në periudhën shumë të shkurt deri te votimi i radhës në Këshillin e Evropës. Raporti i zonjës Bakojanis e ka cekë që progresi që Kosova ka bë me kod civil është për të admiruar, por në anën tjetër na mbesin edhe shumë punë. Zotri Gogjaj, cili është mendimi yt në lidhje me kodin e ri civil? Për mua është e pritshme që ditën që Albini u bë kryeministër që kjo do të ishte një ndër hapat e radhës, dhe un kam reaguar edhe më përpara kur është diskutuar në Parlamentin e Kosovës pikërisht këtë çështje, sepse besoj që çdo njeri që del nga Mitra Soros, si që është Albin Kurti, apo këta që kemi në Shqipëri, e ka një projekt të rëndësishëm të eksistencës tyre, legalizim martesave LGBT dhe shumë e shumë gjëra që kanë bëjë me LGBT, për shkak se aq kur kanë hyrë në lojën e imazhit publik, eksistencës tyre politike, dhe që në ditët e para që ata janë promovuar dhe mbështetur sponsorizuar nga networku Soros, ata kanë pasur kontratë, pikërisht që ditën e parë do kenë mundësi të ta bëjnë një gjë të tillë. Këtë e kam deklaruar në Shqipëri që në 2003-shin dhe vazhdoj ta them që projekti i tyre është pikërisht kjo, sepse ky është projekti Soros. Dhe ky është projekti shoqërisë së hapur. Problemi më i madh që ka Kosova sot në raport me Albin Kurtin është politika. Por ajo që ata nuk e ndjejnë si çështje të rëndësishme, në fakt është akoma dhe më rëndësishme, sepse kjo agjendë është vetëm kutia Pandorës që po u hap, nuk mbyllet dhe pastaj vijnë gjithë të tjerat. Dhe unë besoj që qytetëria e Kosovës
është një qytetari e shqiptare, e kulturuar dhe historike. Por vlerat e familjes, si që kemi ne, nuk i kanë shumë të tjerë. Dhe Kosova mbi të gjitha, Dardania në që do të quaj unë gjithmonë, sepse Kosova është një emër thjesht territorial. Po Dardania si një entitet historik shqiptar e ka pasur familjen, një nga pikat më të forta të mbijetesës në qindra e qindra vjet. Dhe pikërisht ajo që po goditet, pika më e dobët e armikut në raport me shqiptarët që është familja, ata duan pikërisht të godasin familjen. Dhe hapi parë për të shkatruar dhe shkretuar familjen, fillon pikërisht tek martesat e imunitetit. Shiko, këto janë teori konspirative që lidhin në kokat e njerëzve për të nxit frikën rreth familjes. Nuk zhbëhet familja pse lejohet që dikush i cili është i dashuruar me dikë tjetër, dy persona të rritur, të dashuruar me njëri tjetrin, t'ju mundsohet të bashkëjetojnë. Nuk shkatrohet familja me këtë sepse dhe ta shohim historikisht kur më shumë njerëz në botë nuk ka pasur. Familja shkatërrohet një jetës janë edhe pa kuror. Demontohet. Jeta mund të zhvillohet pa kuror, ama do ta kemi parasysh, është një drejt njerëzore e cila po i garantohet shumicës dërmuese e një pakicë e marginalizuar që është komuniteti LGBT në vendin tonë, nuk po mund ta ushtrojnë atë drejt, e cila mbi të gjitha me nenin 24 dhe nenin 37 të kushtetutës e ka të rregulluar me këtë punë. Homoseksual në Kosovë. Zotri, homoseksual në Kosovë persekutohen nga mungesa e legalizimit në kodin civil të martesës LGBT. Ma shpjegoni ju, sa individ në Kosovë po marginalizohen, po persekutohen, po vuajnë? Persekutimi nuk ka nevojë më u bë me armë në dorë dhe me polici. Ata janë njerëz që marginalizohen, e kanë jetën shumë të vështirë këto, nuk munden me gjetë punë qasë lehtë, so munden një hetero me gjetë punë, edhe besht ata nuk mund të jetojnë qasë lirë, so e të fronten. Peroli, e kemi ta në lidhe direkte, edhe avokatin Azdrem Bytyqi, shpresoj vetëm pak minuta atje e opim edhe ati pasi që është në lidhe direkte dhe është në rrugë. Allo, përshëndetje, Zotri Bytyqi, na dëgjoni? Përshëndetje, Angel. Zotë Bytyqi, me qenë se kemi këtu një dilemë nëse cenohet familja me projekt ligjin apo kodin e ri civil që pritet dhe ka një premtim nga kryeministri Kurti se do të siguroj votat madje personalisht, më lejo ta marr një mendim tënd nëse ky kod i ri civil cenon familjen tradicionale shqiptare? Po, pa dyshim, jo kodi civil, mirë po dispozita që ka të bëjë me lejimin e themelimit të bashkësive civile të mes gjinive të njëjta, pa dyshim që kjo cënon spari për kufizimet dhe kuptimet naturaliste dhe tradicionale të asaj që ka është familje, e cila është inkorporuar dhe brenda vetë ligjit të familjes ku përcaktohet se që ka është familja dhe e cila nënkupton konstituimin e një lidhje e shpirtënore dashurisë mes një qifti të gjinive të ndryshme. Pa dyshim që kjo është një lloj tendence për rrëzimin aty në kuptimeve, botëkuptimeve që kanë ekzistuar gjithmonë deri në këtë periudhë të postmodernitetit ku tentohet që të ndryshohet edhe përkufizimi i vetë individit edhe instituteve të tjera cilat kanë bëjnë me një përkatësi biologike edhe naturaliste të individit. Kjo nuk është diçka risi, kjo është ajo që sot shtrihet në gjithë Evropën, mirë po përmes një lloj gjysmë imponimi dhe gjysmë përzgjedhje, sot qeveria e Kosovës në mënyrë vetë vullnetshme është e interesuar që të vë përpara në votim këtë kod civil me këtë përkufizim e cila pa dyshim që nuk do të gjejë pajtimin e një mase të konsideruar shoqërisë, nga se kjo do të cilë edhe pasojat më të tjeshme dhe do të cilë konsekuenca ligjore lidhur me institutet e tjera cilat të rrjedhin pastaj nga drejta themelimit bashkësisë familjare. Çfarë pasojë aligjore, Azdrem, duke marrë parasysh se... Po çfarë pasojë aligjore na sjell, duke marrë parasysh se një gjë e tillë funksionon edhe në vendet më të zhvilluara botërore? Po pasojë të cilat lindin nga themelimi një bashkësie, në këtë rast të drejta trashëgimore, të drejta pronësore, pasta janë të drejta të adaptimit dhe institutet tjera cilat përfshien brenda kodit civil apo regullimit juridik lidhur me çështje që ndërlidhen me martesën, që unë mendoj që
pastaj do të jenë faza të më të tjeshme që do të kenë edhe më shumë komplikime nga se do të hasin në kundërshtime të mëdha të grupeve edhe të individëve në shoqëri, pasi që padyshim që kjo është një lloj tendence që të mos mirët për bazë ajo që është një lloj konsenzusi shoqënor që nuk gjen pajtimin lidhur me të drejtat e më të tjeshme të këtij komuniteti. Dhe ashtu siç e ndëgjova pak para folsin, nga se kam pasur problem, asnjë nuk është i cenuar i disë. Në rrugë, ne falenderojmë për kohën që gjeti që të inkuadrohet në këtë diskutim. Kthehemi edhe një herë tek po. Doja vetëm një shpjegim të vogël që patjetër zotë Kuçaj. Po, në botë martesat e komitetit GBQ në kur janë miratuar në vende të ndryshme nuk është se kanë zgjidhur ndonjë problem të madh të mënyrës se si ata jetojnë. Që do të janë probleme periferike, krejtësisht pa rëndësishme, kur i ti shef në jetën personale të një personi, ajo që ka prodhuar martesa, legalizim martesa vetë KBQ, ka qenë cënimi i vetë strukturës familjare, i vetë kuptimit familjes, pra ajo më shumë ka bërë shumë të e për dëmë edhe në vëndet kush legalizuar, se se mund të këtë bërë në dobit të ndoj një individin të përkuar. Në qëfar forme cënohet ajo që po thuan jo, kur kërkujt nuk i imponohet me e bo një martes tilo? Sepse, ja u shpjegoj pak, sepse shkutia Pandorës. Martesat gjej shoqërohen me tre faza të tjera që janë shumë të rëndësishme. Një nga fazat është adoptimi i fëmijëve nga familjet gay. Elementi dytë është surrogacia dhe trafiku i fëmijëve, që ka të bëjë pikërisht me përdorimin e grave, që ta përdorin si thosh atë dhuratë që u ka dhënë Zoti si një makinë që prodhon fëmijë për të tjerë, jo fëmijët e saj, që prodhon fëmijë për të tjerë. Shumë e rëndësishme që po them. Dhe elementi tretë që është shumë i rëndësishëm, ka të bëjë me ndërhyrjen e shtetit, ka të bëjë me ndërhyrjen e shtetit në strukturën morale dhe ekzistenciale të shoqërisë, që kufizon, si thosh, totalisht atë që quhet morali ku ka krijuar. Ta dëgjojmë pak, ta dëgjojmë Zotri Gogjaj. Lutem kthehemi edhe një herë tek Lisiani për të kuptuar një pikpamje. Po, kisha dosht veç prej fillimit u fol për gjendjen natyrore të njerëzve dhe të dashurisë dhe këtë. Gjendja natyrore e njerëzit është edhe heteronormativiteti edhe homoseksualiteti. Ato janë pjesë të natyrës. Jo, nuk kam folur për gjendje. Një njeri homoseksual. Kam folur për gjendje. Ajo nuk është diçka që lind me kulturën, ose që është diçka për të cilën ai trajtohet ose e merr përsipër pse është një djalë ose një çike lazdrume. Me ato ka lind. Disi janë thuani se një njeri lind i tillë. Nuk ka sjellje të përcaktohet si. Absolutisht, edhe për këto kemi si të themi konsensus të përgjithshëm shkencor për këtë punë. Për te moralit që këta mundohen me shit. E dyta, nëse ka probleme në ligjore, siç e thënë, shoqata e psikologëve amerikan, që është autoriteti më i madh në botë i shkencës sipas botës, sipas manualeve të vetësorëve dhe psikologëve, konsideron që nuk ka asnjë provë shkencore që ekziston geni gay apo lindja gay. Nuk ekziston asnjë vend shkencore që dikush ka lindur gay. Kjo është shkencë e para një 50 viteve që ti se pas ka detyrat hes, kështu që mirë i shkon me i ledzu sandët që ka ndonë tash. Kisha vazhdu vishë me argumentet tjera se o thonë shkencë sandë, të në një kota akume me shkencë. Jepi një fakt të vetëm shkencëor që shqyrtarë psikologu amerikanë konsiderojnë që i glind një gej. Gjeni një fakt shkencëor që prodhohet diku që eksiston geni gej apo që lind dikush gej. Gjeni një dokument shkencëor. Nuk ekziston asnjë tillë. Okej, herën tjetër po do të vi me raporte dhe e përballim në këtë farë mënyrë. Tash mund ta them shkurtësisht. Një njeri i cili lind i tillë, edhe i cili ka të drejtë ta dëjë një person tjetër të moshës 18 vjeçore, do duhet ta ketë të drejtën të martohet. Që nuk ekziston asnjë pretendim shkencor. Kjo është që mund të ekzistojë gjëja më normale që mund të më kërkuaj për qytetarët e vendit ton, të cilët janë të marginalizuar, të cilët janë të shtypur, edhe të cilët janë të përjashtuar pishësinisë tonë. Në tjetër, këtu u thanë tri gjona për këti zotrejot që asë njona për tyre nuk qëndrojnë, e para tha qështja adoptimit nëse ju lejohet qifteve gej më adoptu. Po, tha se hapet kutia Pandorës. Tashme. A do hapet kutia Pandorës? Vjet hapet kutia Pandorës, sepse adoptimi në vendet e perëndimit, aty ku është legalizu martesa e personave të gjinisë njëjtë, adoptimi aty ka të rëgu ves qështje pozitive për femion. Asë një ras nuk është, ka prodhu qështje negativa atë, edhe këtu ka raportime, këtë mundet mos më pajtu, për këtë e në raportime shkencore, jenë matje,
që i kanë bërë në terren të atyre që benefite. Zotri Kozhe, me që ta se kishte benefite për fëmijët, më lejon të dëgjoj Lucianin cilat kanë qenë benefitet për fëmijët në të rast? Nuk ka qenë aqë shumë benefit, so ka qenë një trajtim normal i fëmijët, si kur të ishte nga një qift... Nuk ka pasur dalime. Nuk ka pas as pak dalime në fakt. Sepse në fund të ditës një fëmijët i nevojitet kujdestari, i nevojitet prindi, nuk ka rëndësi shumë zinio. Për cilin vend po flesë, sepse... Jasim pra më rikë, Britanit më dhe. Ardhën të jetë... Jashtë zakonisht ti konsideroj tabu disa gjëra që besoj kanë arritur në normalitetin sesa një çështje si kjo. E dim sa kritik dhe sa bariera kanë lidhur me një çështje. Sigurisht, shembulli më i mirë ku mundem me nxjerr më shumë ditë dhëna janë Shtetet e Bashkuara të Amerikës. Ka studime të viteve të fundit që sugjerojnë këtë punë, bile edhe kanë ndryshuar termi, nuk përmendet më baba e nona, por përmendet prindi, sepse në fund të ditës fëmijët i nevojitet një prind. Nuk i nevojitet gjithsesi gjinia prindit ose orientimi seksual i tij, se s'ka kuptim ajo. Veç janë edhe dy pika që ky përmendi që është mirë me hipotencu. Unë jam avokat në çështjet gjyqësore në Shqipëri mbi këtë temë. Përballë komisioneri dhe kam fituar dhe çështje me qeverinë shqiptare dhe me komisionerin për këto çështje, sidomos për prindin 1 dhe prindin 2, baba dhe mami. Kam qenë avokat i pastorit nderuar Akil Pano, kreu i koalicionit për mbrojtje e familjes. Dhe kam paraqitur një dokument shkencor në sall gjyqi, në dokumentin shkencor amerikan të viteve të fundit të 2022-shit, rezulton që në familjet me prindër gay ka shumë më tepër potencial që dalin fëmijë gay. Që do të thotë, në koka familja. Nuk është e vërtetë. A ka një statistikë? S'është e vërtetë. Çfarë thotë kjo? Po Zotri Kogjaj, pse nga shoqata për ta, për njerëzit që kanë zgjedhur të jetojnë në fakt që janë në fakt të tillë, e konsiderojnë veten të tillë, dhe fëmijët u dalin nga i njëjta mentalitet, i njëjti shprehje apo e njëjta gjini në këtë rast ta themi? Po, pra, histori jo është një kundërpërgjigje thjesht për ta. Nuk është elim. Un kam ardhur prej dy prindërve që kanë qenë heteroseksual. Unë kam një nonë në babë. Po, unë nuk jau kom ditë orientimin seksual atyre, as dashurinë që kam pas me njën i tjetërin, derisa kom rrit një mosh madhore. Pse po mendon që një çift homoseksual ja përmend fëmijës vetë këtë fakune? Nuk ka kuptim. Të dëgjojmë njëri tjetrin sepse nuk di shikuesi sa mund të gjoj. Po falves, për një më është gabim këto teori konspirative, edhe fakte të pa baza, në thojza fakte me i thon kështu. Na thuaj një teori. Nuk është e vërtetë që prodhohen më shumë fëmijë gay nga çiftet gay. Atë nuk është. Po, dëgjojmë se kemi specializuar këtë çështje. Ta dëgjojmë. Po un kam shkuar në gjykat me këto çështje, me dokumenta shkencor. Me dokumenta të marrë nga shoqata gay, jo nga shoqata jo gay, nga shoqata gay. Dhe në Amerikë është e vërtetuar shoqata e lesbikave amerikane, me një studim me universitet amerikan shumë prestigjioz, ka paraqitur të dhënat që në familjet gay ka shumë më tepër potencial që të ketë fëmijë gay, sepse ata kanë studiuar studim më të madh në historinë e botës, 40 vjet kohë monitorimi studimor, nga vitet 80 deri në vitet 30. Dhe në çiftet gay ka më shumë potencial që fëmijët të dalin gay, se sa është potenciali ka shifra të ndryshme, ka me 20%, 50%, 70%. Tani ka studime ndryshme që japin që, por të gjitha studimet bin konsensus, që ka më shumë potencial. E dyta, ti ke aktor amerikan, që ka imparqiu si trans, dhe të katër fëmijët i kanë trans, që ndovë me këta fëmijë që zlindë të kanë të gjithë trans, pra pas ka një problem që ndiko ka familia, pra nuk që ka e lindur. Pra, ku ka të bëjë me çështjen? Familja gay nxjerr më shumë dikon që të dalin njerëz të orientohen seksualisht. Kogjaj ka prind të cilët orientimin seksual e kanë nuk kanë dot orientime të tilla seksuale dhe fëmiu del të jetë gay. Po. Prej mira vjetësh. Mira vjetësh. Gjithashtu okay. Mira vjetësh. Po. E shtruaj historinë e njerëzimit ka pasur homoseksual. Gjithë jetën e historisë njerëzimit. Ka pasur gjithmonë, nuk ka diskutuar njëri kaska. Diskutimi është tjetër. Diskutimi është kutia Pandorës dhe unë do ju shpjegoj kutinë e Pandorës. Në qoftë se ne sot themi dashuria e tyre për ligj martesën, përse dashuria e incestit mos për ligj martesën? Përse dashuria e njerëzit me qenit mos për ligj martesën? Përse të mos filloj pedofilia? Okej. Nuk është njëjtë. Ta kthejmë diskutimin pak te Lucianin. Lucian, nuk është njëjtë. Madje është edhe një buajn, atëherë të hapet kutia Pandorës. Sapët, jo. Kjo është një absurditet. As të trigojë. Okej. Që trigojaj. Ta dëgjojmë Lucianin pak sepse ka një koment ditur me këtë. Çka, kjo çështja kutisë së Pandorës dëgjohet gjithmonë që lindin frika të reja në momentin që ti e afirmon që dy të rritur që dashurohen me njëri tjetrin, pavarësisht gjinisë që kanë, të gëzojnë drejtën që atë dashuri ta kurrëzojnë me martesë ose me bashkëjetesë një çështë kemi ne që jemi heteroseksual. Kjo nuk ja hap rrugën pedofilisë. Pedofilia në fund të ditës
është një i rritur i dashurun me dikët që s'është i rritur. Në fakt është para pubertetit. Ai person para pubertetit, para ligjit, nuk ju se njifti një ligjin, po s'njifti as pubertetit. Kjo është shkelje e madhe dhe se nem jashtëzakonisht i madh ndaj fëmijës, nga një i rritur. Jo ndaj dy të rritur. Ju nuk njifti fjalën pubertetit. Flasim për dy të rritur. Apo ti atë për një rritur edhe një fëmijë. Edhe ky i përmendi edhe dy zona tjera që janë shumë problematike atë. Tha gruaja, sa hapet kutia Pandorës, tha gruaja bëhet si makinë, duke prodhuar, duke abortuar fëmijë. Po. Kjo është objektiv. Rrogatia, skajshëmi gruas, edhe ne po kemi filluar me klasën tonë. Sepse ne ku rrogatin për abortin në Kosovë, mund të shpjegosh? A mund të shpjegosh? Ne diskutojmë para disa muaja, ne flasim për drejtën e gruas. Me zgjedh për veten, që është e drejtë e saj. I shkondesh më respektuosisht. Nuk po e dëgjoj zotrin Goçaj vazhdimisht, duke bërë një pyetje, nuk po e dëgjojmë. M'lejo Lisian ta dëgjoj pyetjen nga zotri Goçaj, cila është pyetja? Kërkoj ta shpjegoj surrogacinë zotri jam fjalë. Kërkon ta shpjegosh kë? Surrogacia. Surrogacin. Çka po do me ditë për surrogacin? Mund të thash surrogacia. Ma shpjegoti mua çfarë është surrogacia. Nëse nuk e di më është. Nëse një çift dëshiron ta ketë një fëmijë, atëherë një grua mund ta marrë përsipër që ta mbajë shtatzanin për atë çift. Kjo nuk vlen vetëm për çiftet të gjinisë së njëjtë, vlen edhe për ato që nuk kanë mundësi me bë fëmijë. Sa para, thot. Ko di unë sa para, kjo është diskutim kodë. Lisian, është një pyetje interesante. Jënë disa martesa, të cilat ndodhin si pasoj mentalitetit tonë. Për shembull, në këtë rast, zotri Goçaj, vetëm një moment. Për shembull, në një rast aktuar, kur dy persona... Por është duke të reguar çmimin, zotri Goçaj. Sa thuani që është çmimi? 80.000 euro vetëm nëna. Ndërkohë që kjo prodhon trafikun e femrave që japin dhe i vrasin ku fare dhe fillon një trafik jashtëzakonshëm njerëzish, duke i përdorur njerëzit si makina dhe i hedhin pastaj si ato që i përdorin për trafik organik. Ndërkohë që ky është trafik fëmijësh, trafik foshnjësh, trafik nënash. Muj më fol në pikën e tretë që ky e përmendi që është shumë e rëndësishme, se tha morali i shoqënisë po preket edhe po cenohet. Shikoni, morali nuk është diçka absolute nga cila nuk guxojmë ne të prekim edhe të ndryshojmë, sepse pra ashtu bota e shkëndesh më kthy në pikën 0 para historisë totalisht. Morali ndryshon edhe etika jone dhe ligjet tona duhet të ndryshojnë me kohën. Sot duhet me qenë e pranueshme që ku të flasim për dashurinë, ajo dashuri të jetë pluraliste, të shihet nga kondet ndryshme. Nuk mund të shihet një trajtshëm si që shpo me shekuj ma herët. Se dhe një këtë standard ne e përdojmë edhe në sandë tjera. Nëse është standard i kështu edhe për shkencë, atëherë pëse kemi telefonat. Si pas te e, thotë zotri Goçaj. Si pas te e, thotë. Jo, si pas te e. Kjo është si se funksionon bota. Nëse për kështu atëherë pëse vozisi makina. Pëse s'po këthejem në kërë me koli, për që shkem vozit, që shkem gra para një 1500 vjetë. Ose le të këthej edhe ma herët, kësë kemë zgullu rotën. Pra, kjo është regres infinit, nëse e merë moralin si diska i cili nuk duhet me ndryshu. Andryshon, ta marim një perspektiv nga zotri Goçaj. Andryshon, a është normë sociale që ndryshon, lëviz? Po shpjegoj, morali i zotëris thot që një transeksual do të bëjmë edukator kopshti, edukator fëmi e shkollë, mësues fëmi filore, mësues këtyre dhe aji me modelin e vetë të ndikoj që djem apo vajza të ndryshojnë gjininë duke u futur ligjet e reja, se kjo është kutia Pandorës, që pa lejen e prindrit, dëgjoni me vonë, pa lejen, por me dokumentin e psikologut, si në Amerikë që ka qenë pa ideali, me lejen e psikologut, ja marrin fëmijën në kundërshtim me vullnetin e prindrit, ta çojnë në spital 15 vjeç, 13 vjeç, t'ia presin ato që i ka dhënë Zoti organet gjinitale, t'ia masakrojnë 12 orë operacion, siç ka ndodhur në Amerikë, dhe prindit mund të qajë të ulëras 200 metra se ka dalur nga policia ta afrohet, të shpërthej aty në lotë sepse fëmia është imponuar nga një mësues transeksual në klasë i agendës woke. Kjo është ajo që ndodh në Amerikë, në San Francisco, në Kaliforni, i ke lajme konspirative, sepse operacionet për persona transgjinore nuk lejohen në moshën 18 vjeçare. Unë nuk mund të gënjej para moshës 18 vjeçare në disa vende, mundën u leju blokimi i pubertetit nëpërmjet disa medikamenteve, operacionet asnjëherë. Edhe në anën tjetër, që të futesh në procedurë. Medikamente përdoren. Medikamente përdoren. Nevojitet disa shkollë. Çfarë medikamente përdoren? Se ka të njëjtën pyetje të zotit. Anglisht quhen puberty blockers, se kanë emrin ato, janë blokada të pubertetit që janë në Britani.
edhe që një disa karakteristika sekundore seksuale ja shtypin derisa të vendos personi caktum për seksualitetin e vet. Po pra ndryhyrje, është edhe kjo ndryhyrje para moshës 18-vjeçare. Është operacion që i ja prejnë gjinitalit dikujt siç po thotë kë. Dikush që i kalon mbi moshën 18 vjeçore, do duhet ta gëzoja drejt apo? Zotri, asnjë fëmijë nuk e ka këtë drejt. Kaçi, janë të citu lajme të rreme edhe konspiracione që nuk kanë ndodhur. Ndryshe le të sjell atë artikuj pra, le të na tregon këtu ku i paska po atë artikuj. Lucian, nuk jena të diskutu për një pikë. Zotri Gojaj, të lutem na dëgjoj një sekond. Ka edhe shumë raste kur na shohim se kemi martesa disfunksionale. Në këtë rast ku një person i komunitetit LGBT është martuar në një martesë heteroseksuale për arsye të stigmatizimeve shoqërore. Edhe njëkohësisht ato gra realisht shndrohen në viktima të vetë shoqërisë, sikurse edhe burri. A mendoni se do të ndaleshin këto raste në çështë kalon? Ndoshta ai personi është hetero nga natyra dhe për të nuk është. Jo, ka raste kur persona të komunitetit të orientimit, le të themi ashtu, detyrohen të martohen nga familjarë dhe pastaj kemi martesa disfunksionale. A mendon se këto do të parandaloheshin me këtë projekt lex? Shpresoj që sa më shumë dhe sa më shpejt të normalizohet. Do të themi për pak zoti Gojaj, të lutem pak durim. Normalizohet diskutimi për rastet e tilla ku një njeri duhet ta shtyp veten, duhet ta shtyp qëndësinë e tij, vetëm që duket normal në shoqëri. A është dukuri e shprehur kjo tema? Edhe një. A është dukuri e shprehur kjo në shoqëri? Nuk e di sa është e shprehur, por e di që është ndërthurur, sepse gjithmonë do të ketë ka shtypje në nivele të ndryshme që ju ndodhin njerëz të ndryshëm. Pra, në një sens, edhe gruaja që duhet të martohet ashtu, edhe një burr homoseksual që duhet të martohet me një grua heteroseksuale, të dytë janë të shtypur atë. Të dytë janë duke jetu një jetë të rreme për veten, vetëm që ti përshtatë një normë shoqënore shumë pa drejtë. Duket se ka një koment zotri Gojaj, më lejo t'ja kaloj fjalën, duke ditur që kemi edhe larg fizikisht, dua që të krijoj një balancë këtu. Po do provoj. Unë nderuar si avokati të drejtave të njerëzit prej 30 vjetësh në Shqipëri që aktivizohem dhe kam mbrojtur të drejtat e fëmijëve deri në OKB në Shqipëri, deri në seancat e gjenerale të OKB-s kam qenë i ftuar si kryetari i delegacionit shqiptar. Mua më intereson në rast parë fëmia, nuk më intereson në rast të parë prindi, por fëmia. Dhe këtu është çështja kryesore. Kur s'kemi qenë kundër që një person të ketë jetën e tij seksuale ashtu siç do ai, të bashkëtojë me këtë doj ai. Pra ne nuk kemi absolutisht asnjëherë asnjë lloj gjykimi, interpretimi apo pengimi të dikujt që kërkon të jetojë jetën e tij ashtu siç do ai. Që do të nuk është pyetje pse një i martuar homoseksual në jetë heteroseksuale. Ai bëj çfarë doj, dash martohet, dash mos martohet, tri me këtë doj dhe të bëj çfarë të doj. Çështja është ke fëmia, sepse interesi primar është e fëmia. Dhe un pikërisht ku fola për kutinë e Pandorës dhe për këto elemente e kisha ke fakti edukimit fëmijëve. Projektet ndërkombëtare që janë zbatuar në rastin e Kalifornisë, sepse zotëria kishte qef Amerikën si vend model. Po ju tregoj që në Amerikë ishte e drejta kujdestarisë së fëmijës së tij. Nëse fëmija i vjen në shtëpi dhe i thotë që më ka mësuar në shkollë, që unë nuk jam djalë, po jam vajzë, që një mësues transseksuale, apo homoseksuale, apo wok, tu është problemi kryesor. Dhe i thotë, më falë të mbaroj. Dhe është një bazu në fakte. Problemi këtë vetëm e fakti që i kam paraqitur në gjykatë. Unë paraqes fakti që i kam paraqitur në gjykatë në Shqipëri. Pra referenca ligjore dhe prova juridike. E transseksual është 0.1%, gjasat janë që në jetë të një qytetari të rëndom të Shteteve të Bashkuara të Amerikës, asnjëherë nuk kanë mi taku një transseksual, një transgjinor. Nuk e kuptuam faktin që ka paraqitur në gjykatë, dhe është shumë e rëndësishme ta kuptojmë, duke ditur që është i specializuar në të drejtim. Zotri Gojaj, mund na thuani faktin që keni paraqitur në gjykatë? Në Kaliforni kanë bërë ligje ku prindit inhalohet. Nëse fëmia i thotë që unë mendoj se jam gay, që prindit i bëj edukim, që jo, ti nuk je gay. Ja marrin kujdestarin dhe i marrin edhe të drejtën që fëmia të shkojë të ndrojë seksin e tij nëpërmjet operacioneve dhe hormoneve, apo vetëm hormone, apo dhe vetëm operacioneve. Çfarë nuk ndodh në Amerikë, në Kaliforni, për shkak të ligjeve të agendës woke, e para. E dyta, kjo është kutia Pandorës, që ka filluar dhe atje. Fillim ke kodit civil, pastaj këtu, pastaj atje. Tani ku është çështja kryesore, se kjo është më e rëndësishme. Unë këtë mendoj që kjo vjen për publikun e Kosovës. Në momentin që forma ligjore e kodit civil njeh martesën
Në këtë moment, prindrit heteroseksual të fëmijëve do e kenë të ndaluar që të gjykojnë, të guxojnë, të thonë fëmijës vet, kujdes sepse ti vazhdo atë që t'ka dhënë familja. Martesë, aty flitet bashkëjetesë. Po ta mbaron, sepse martesa në kodin civil është bashkëjetesa. Pra, jetë të nëzit një loj frike të paqenë atë, sepse nuk shkru në asë kondë që prindrit nuk munden me pyjtë fëmijën e vetë ose me kërku prej ti orientimin seksual dhe ti. Kjo është një frike paqenë. A kele të zukodin, se e kam këto të shkru më është, neni 1938.2 që mirët me bashkëtesën e personave të gjinisë njëtë. Aty thot që lejohet bashkëtesa e personave me gjinit e njëjtë. Pik, ka që është ajo farnejnë? Sa i përket adoptimit të fëmijëve apo nuk merret fare me çështën? Vetëm zotri Gojta i druhet që në të ardhmen një gjë e tillë do të hapet në diskutim. A disosani mund të vendohet në të ardhmen, mund të bëna goditje me të orën në të ardhmen, ti sulet ben... Tash, ka boza ligjore cila është tani... Le ta shpjegon vetën, zotri Gojtaj. Po mundet me shpjegu vetën, sepse në fund të ditës... Atë provojmë ta dëgjojmë pa ndërprerje, sepse sa që ne kryqemi këtu, i ulet zërja. Ta dëgjojmë deri në fund të konspiracion... Ta dëgjojmë deri në fund të pas taj i replikojmë. Në momentin që një qift ka të drejtën të quhet familje, në këtë moment automatikisht ka fituar të drejtën gjykatë kushtetuese të Kosovës, automatikisht që të adoptoj fëmijë. Në momenti që ka adoptuar fëmi dhe fëmija shko në shkoll, gjdo prindi fëmi heteroseksual në shkoll, e ka të ndaluar, që ti thos fëmijës vetë, kujdese ti e heteroseksual, mos u ndiko nga këto gjëra, sepse në këto moment fëton diskriminimi, dhe në përmjet diskriminimit, i ishë dhe dreta kujdestarisë prindi për fëmijën e vetë, sepse po ndikon ke fëmija tjetrit, që ka prindin gej. Këtë janë gjërë që ka ndodhë në gjdo shtetë, për katës, në Angli, në Amerikë. Êshtë automatik proces, është proces rrave. Që do të thotë, do të detyrohet, do prind në Kosovë, që në momenti që në shkollën e ti, të një prindi gej, fëmija i vetë, në momentin që komunikon dhe thotë në një gjë, që ka gjuar si pasture shpi, i shkon policia në shpi ati babës të fëmijës. Këtu janë gjërë në San Francisco, që ti ke qef, në Los Angeles, që ti ke qef. Këtu janë historitë që pëndodhë kudo në botë. A e dini ju se sa vete janë ndaluar në Rusi, në rrjetet sociale, që janë arrestuar nga policia? 400 persona. A e dini se sa vete në Angli? 4.000 persona për një vit që në Rusi janë dënuar 400, që Anglia është kushtetisë arme e vogël. Për këto çështje, për këto kategori çështjesh, bota po shkon drejt një diktature të agendave globaliste, hap pasapi, dhe kjo po vjen dhe në Kosovë. Dhe Albin Kurti është misionari Sorosit prej 20 vjetësh. Ju kujtoj Albin Kurtin e koalicionit parë për antikorrupsion që bën ata, që financojnë nga Sorosi, dhe që kryuan vetë vendosjen. E kam patur në program që atëhere këtë gjë. A i kamë të qëllim për ta bërë këtë gjë. Oke, ta kuptojmë të një mendim lidhur me këtë nga Lisjani. Amo, kjo logika e deduksionit komplet falso duhet më dekonstruktu. Nëse ti e qënë fëmin tëndë në shkollë, kjo nuk e bën as hetero, as gay. A i fëmi, nëse në të ardhmen e ti, e ka një orientim seksuali cili nuk është heteronormativ, nuk e kinë në kontrol te. Ajo është qështje me të cilin ti lindë. Këto duhet më kuptu në njën e nënë. Nuk e gjithëson lindja pra ta. Nuk ka as një ras në botë. Si shpo dhe thotë kë, që pas ka shku policia në shpeti kujt, edhe ja ka marrë fëmin vesh pëse prindrit e ti e pas kënë qitë në pytje se a je apo nuk je gej. Këto gjona me të vërtet janë teori konspirative, sepse tash, këto janë rritë, sepse tash pëndohë zedhjet në Amerikë. Ne kemi po që kemi woke edhe anti-woke, dy kampe janë duke zhvillu debatin atje. Edhe fatkeqësisht, kylloj anti-woke i sulmeve që pëndodhin nga rryma ma konservatora po për cilën edhe knejt e na. Në fakt, na po flosim për bashkëtes këtu të kodit civil. Ne, enda, Lisjan, enda s'ka garanci që një gjë e tillë do të bëhet. Sa do të që është një zotemi kryeministrit Albin Kurti se diçka e tillë do të bëhet, më intereson të di një opinion të ndin duke qenë se tani më dua vetëm një nuans të vogël politike nga Lisjani. Është Agon Maliqi cili thotë se Kurti me gjase pas ka gjetur mënyrën për të arzuar vetën qeverin me nder duke vendosur pikrisht tani në kulmin e presionit për asociacionin që është në kodit civil në agendë.
Sara Ale duke të një gjë e tillë që mbase Kurti po e përdorte duke ditur që se ka sepse ka pasur kërcime vazhdimisht nga ajo 6-7 deputetëve që kanë qenë kundër qoftë projekt ligjit për fertilizim, qoftë për kodën e ri civil. Nuk e di a mundem me çu deri në fund siç e ka çu zotri Maliçi që ky po e sheh veten duke u rrëzuar nga ky ligj, po çka më me thonë është nuk është as pak e rastishme që tash kodi civil po vjen në diskutim. Pikërisht kur asociacioni si kusht për Këshillin e Evropës është duke u diskutu çdo herë më shumë nga bashkia ndërkombëtare. I kemi pas para disa ditë ambasadorin gjerman në Kosovë, zotrin Rode, që e tha tekstualisht që nevojiten hapa konkret të themelimit të asociacionit. A është një lojë me komunitetin në fjalë që njerë zotohet që do ta votoj, do ta siguroj votat dhe më pas ndodh diçka tjetër? Ne kemi pas t'i japim pak kontekst kësaj pune, kemi pas një aksion simbolik para disa viteve që kemi quajt recycle bin. Pra e shohim lëvizjen vetëvendosjes si një çorbë ideologjike, si një catch all party që i thonë, që ka marrë rryma të ndryshme, të cilat janë në kundërthënie me njëra tjetrën, edhe i ka futur përbrenda partisë. Por është e mundur një ta themi kushtimisht manipulim. Absolutisht, sepse në fund të ditës, nëse kemi një deputat, si që është Eman Ramani, cili ka dalë plotësisht kundër kodit civil, për shkak të asaj pike, nuk ka kuptim me ndaj, në lëvizim dhe ndosje, nëse kryeministrit është plotësisht për, apo? Pra, këta e kanë legitimu një rrugë të tillë për brenda partisë së vet, edhe prandaj janë duke dështu me e kalu kodin civil në fund. Dhe presni që e njëta do dështoj prapë? Nuk e di, shpresoj që nuk dështon, frikën e kam që do të dështoj. Okej, më lejoni që të marrë edhe një mendim të fundin nga zotri Gojaj, sepse jemi drejt fundit të këtij bloku. Do thoja që shqiptarët e Kosovës duhet ta kuptojnë që po e lanë, do të vi shumë shpejt, sepse është procedurë ku do në botë dita që nuk do të ketë të drejtë prindi të quhet babi, mamaja të quhet mama, po do të quhen prindi 1 dhe prindi 2. Do t'i vendosin numra si në kampet e përqendrimit të burgosurve, sepse do të quhet diskriminim ndaj prindërve gay ku ka dy baba apo dy mama, dhe për të zgjidhur të problem do të shkruhet në dokumentet e tyre në çdo shtëpi të shqiptarëve të Kosovës, jo më ati, jo më mamësia, jo më nëna, po do quhet prindi 1 dhe prindi 2. Luftoni për të mbrojtur mamin dhe babin, se ne e bëm në Shqipëri dhe e fituam në gjykat, në gjyqin që bëm me shoqatat LGBT. Dhen. Në fakt kjo çështje nuk është hapësh vetëm, është hapë krejt botën, prindi 1 dhe prindi 2 është një çështje e cila diskutohet krejt botën. Jo, veç duhet me potencu pse është e rëndësishme në aspektin ligjor, po jo pse çyshun e thirrin në anën tjetër, nuk mundet. Po e ka fjalën për aspektin ligjor, jo, ka fjalën për aspektin ligjor për dokumentacionin e duhet me kuptu pse ka mbetur. Por me çdo drejt fundit disi janë. Lutem të jesh i shkurtër. Shumë shkurt, ka historik pse baba është personit të cilit i shënohet emri në dokumentat të femejot, sepse për një kohë gjatë baba ka qenë ai që ka mbajt pronë. Sot nuk vlen kjo farë pune, sot edhe gratë mujnë me pas pronë, kem kalu, është një farë progres i shoqënor drejt asaj. Nuk të ndalon të avësh emrin e cili do prind në njëre sistem? Nuk të ndalon, kështu edhe është propozimi, kështu këta që shpofutën kështu, edhe dëgjut edhe vetë, ishtu këtë thonë që ne nuk kemi më mujtë me qenë në gjendje me thonë babës tonë babë, po kjo është kompleta pa vërtet. Edhe nonës kemi thonë, non edhe babës babë. Por në aspektin legal, thotë mundet me ta cënu këtë të drejtë. Në aspektin legal. As në aspektin ligjor, ajo ka qenë për diska tjetër, por është manipulu. Faleminderit shumë zotri Gojaj që ishe drejt për së drejti në Kosovë Today, të presim bashkë edhe në një moment tjetër. Vlerësojmë lart angazhimin tuaj. Gjithashtu edhe Elisianit që ishte sot këtu në studio dhe e qëmojmë lartë gjithashtu dhe angazhimin tënd për këtë debat që zhvilluam këtu në studio. Faleminderit edhe juve. Unë të mbarë. Kjo është e tëra për këtë blok, shkëputemi me pak marketingë.